Doktor! Ua, mëtër! Ua, kona i kush me, me, me shkollë të mesme bre! Ua, doktor! O, doktor, a po të pijet kofja? Ta pif dreqin bark, hate! Po më pijet po ka, ka pak edhë se pas pas ka qiqë Vallahi më të rrasë plak të bëhet e më lëkum të bëhet. Ha, ha, Që me këtë rëlloni, hajde, ka dole, hajde, ka dole, hajde, sali, ka dole, sali, ka dole, nale, veç Ulu, pak, prit, pak, ulu prit, shtu, prit, prit, ulu. prit, prit. He, a, axha, s'po mundesh në motha? Vallahi, prej natë e tretë është kërkun hiq. Vallahi se mon man se për shtalletës nuk i as në as kom as kërqyshe. Nëse rahatëm të qysh, nëse mundesh. A din, Është atë hin dhe qysh, me ka të hin parking. Qashtu, ha, qashtu. miro, miro. Ruje të djallë, për mash. Doktor, He, he, doktor, ka diçka, dal, ka dal, nuk qa është mirë keni? për diçka. Qysh ke Mos shty u veç, kot. veç e lëshu komt. Po, Veç zhujnë e kom, lëshu që komt, po çka kanë hek piksoj kreja vllai te prika. Po thua, Po sha zoti po. A dhe ti dhe mu mu bo smuj tash mu. Ja shu. Ja, pe dini që një anë ordinancën private ma të mirën, ti mos u kot, ka dal, Je ka vllai dal. na knash me këtë me këtë ordinanca private, knash na ka. Ah! Mirë, mirë, veç pak ta bëjmë një kontroll kështu, ë, mos ë, mos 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 hë, hë, ku po të dhem, apo dhem në ikon, ku po të dhem? Qysh po nihesh? Ai vallahi, ka jam ftohtë doktor më doket. Po thua? Po, Ja, valla. bes besoj, nalëm, në? Ja, ja, këtë është kjo një A farë me një farë marrë fryma. një farë lloj alergjie ti e ki, një farë lloj alergjie, po. Kush alergji me shit? Me penzion alergji ky a? Harroe, po penzion të lëtë të kohë, po s'ka shans. Qa po të bëti qa ti të ja. Ti ta dreqi edhe smunje fikrin për nana. Tu zotit vrap. Zotit Ka vrap. dal, ka dal mërse njeri smut është. Mirë, hajde ta Ti bje kontrolloj. nan për fikrin aty. Merr frymë thellë. O doktor, unë për vjeti s'ma muj mu një, frymë me marrë fell. Qone e merr. Po unë duhet me të kontrollu dy qysh më ty. E, mirë, ata, në, okej. Tensi, çaj ki punë me gjakin, gjakin, çfarë e ki? Kuq. Po Je, mendoj bre, kështu, doktor. apo të shkon tensioni nalt, apo të ngritet. Valla nalt e kam dy të në kat, atë janë tavan. Aq, veç pak se po keq kuptu. Tensioni apo të ngritet kështu, s'po di qysh. 180. Po, po, se kje Ferrari të 180. Haj 180 që që aty 25 80, zja vetë haj. Mirë, hajde ta kontrollojmë pak, hajde ta kontrollojmë. Ama dorën, ama dorën. Shali. Po më ne kështu. A, bë. Hajde. A po më deshi të. Ka dal brez dola për se i vesh 100 100 sane në në verë. Se vallahi veç që po rrin trash, i i ftof, pa, po jo më çfarë ftof ti. Dhe qysh edhe po një është na për doktor. Po me a? Po bëjshe. Po një se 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 i ftof unë është. Unë në pikë të verës të me dhe shparetin. Mhm, mhm. A për një të sa doktor? Kush a? Ha? Ja, ja, be, mirë e pas. Ja, ja, mirë. Që Ja, sa të ditë si gesht ma ke lon keq pak. O, o, Sali, o, Sali, doli. zot. Nuk është më shqetësu, normal, si krejt pleq që e kanë ka pak të qut tensionin të ngrit, po më nejt nalt kështu. Kur qu tensioni që kja? E. Po ty me tako qu tensioni që kja, s'harrë. Kush? Ti! Po çfarë qumë ti ti ej? E! Tensionin. Kështu, veç pak, ta bëjmë një kontroll. ë Kuka. gjendja jote nuk është aq keq, apo po nuk mund të më thotë që është shumë mirë. O, doktor, a është mirë se për shumë mirë se ka kërkush bilastia. Me organizëm për të shka jam mira. Për me se kam shumë mirë asona? Po jo, dhe për normal, Jo, po kush mirë e e ki ka? me këto rroga, çfarë shumë mirë të hamamit. Ë, një kontroll, vallahi axh, po më vje keq, po duhet me të operu. Që operaciona? Qa, qa, po, qa po thot? Qa, qa i ka punë këtu me, me... A ka, a ka naj problem diçka tjetër? Je, je, nuk e di për a mos ki pas ndaj problem ti më herët nëse ndaj farë problemi. Pasha zot, sa vi. Vallahi Me dëni me shnetin. dën ma holla ty për dëmegje, po roshune u kry edhe e farë pune. O doktor Brediqa, o doktor, O ku të doktor, shkej më njeri shkaj? ku të O doktor, shkej njeri? Jo bre, jo, ku nuk Po shkon. i bre. lëp, ku ka me shku unë e smut, ku muj me shku? Po ta lidhë. O, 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 Sali, po thëm shkove kështu deke se ke përdhën shishe s'ki kush ka. Më fal, e pse s'pe po më nej, s'po dilni jashtë me asi po Pse na jena e rujnë ambientin, sa pak pjen era Kosovës veç kqyre dhe dile dhe... E në shishe ja bë kanopin, delëm kufi aty, ja gjuna aty. Doktor, me qa, qa e dënë më më kallëzëm, a... Aq, mos u bë marak, nuk u gjendje fort kritike, një lloj alergjie, po s'kem çare pa të shti në operacion. E kusha që kja Nagjia? Alergji, alergjia vjen në organizmin vjen, domethënë vjen në pranverë, në vjeshtë, në verë, vjen prej lulav, prej plëhnit e tjera tjera tjera. Fal doktor, se nashta tina Jo, që veç vazhdo, veç vazhdo, jo, që rre. Doktor, a pra... Unë më që tje? Po kry? Çu. Rre, bre. Çu. Kë doktor, veç pak, e, ole, ole, sali, e, operacione dhe më thonë me çmime që shë, sa dhe pak ta dina, Po se la dhe me kur- dita jem pregadit me Po ti kështu e kështu në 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 ordinancë private çmimet i kena të ndryshme, kena lloj-lloj çmime, kena oferta të ndryshme. Për shembull, që do me ta bëj operacion mirë, a din? Qysh mirë? Mirë, për shembull, pent me ka kështu has pene, a din? Që Po, s'ta lëshë mirë, varra kur po. nuk qilet ma, ë, skalperi me ka i ri, edhe krejt ato po, 2000 euro të kushton. 2000, e, ai pak ma... Me këtu të bajt net, për shembull, peni mund më tu put, qilet varra dalin zor, s'kam çka baj, a din po, ë, 500 euro, edhe skalperi kështu i vjetër. Hajde veç pak kështu. Doktor, gati dorën. A mi 600 euro për ta lënë këto për pjesë? Pasha zoti për. A- 600 euro. Jo, Zemrën jo. e ka të mirë mëlçin vetë. Zemër. Po ti shet 3000 euro e- shet. me pa zem- Pasha zoti 3000 E euro shëfi, shet. doktor. Pa ti soshitet mëlçia, po çka njerëzit. E A ti shëfi. zemrën e ka të mirë, po nga çfarë, mua me- pasha me familje. pa zem- Doktor, Ha? ana isha në rrezik. a? Pa Ja, më rrezik, çfarë ej. rreziki, ja, po, ja, po, Rrezik që- kale, bisedë. rreziku nal u lufta. Mirë, apo vendos. Ja se i një bosh që ato gratë e këshija të gordhi, vish të fol veshëm vesh, do me ti që ato Po jo, bre ti shka kallzova në goj, as në vesh. Hani. Po, doktor, për çato 2000-ve. Shtreje, shtreje. Ë, Ko ke gru burrë në Shtreje. Hajde, Ha. Sale, çu. shtriju. Ka shpejt, a? Çu çu, hec. Çu Hajde. se s'nin sen. S'ka këtu në privat jetë vëlla sot për dy orë në shtëpi çaj. Kthev ka unë. Hop, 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 ha. Kız, kız, E që shumë du lonra. Kishe erdhen me najt. E nuk ishin mrena. Rrishin të dera që aty? Hajde, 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 je, je, veç në orë me të po. Qysh, kum, pa ja qit një sëk që dul onra hop, Salihu. E, qysh po dil që në unë, atë interesant, mërë qysh ke shtu ne që ato, erdhën dës, hinshin mrena, thash, bish një sëk t'ja qes, po ja qe ky tash apo she, 22 apshtelas që. E, u qysh po dil ke ondra. E, Qysh erdhën plot kallabllak të shtëpia. Hinën tonë mrena mu më qetën jashtë. Ja nishin falshin dhe shka në mje veti. Nuk dita që e sot spital. Kosha, Hë, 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 e gjeta, ja këputa. Ku, ku? Ja këputa gabim. Ku, ku? Oj, qysh me lidh tash? Qysh me lidh, mërë këput kjo keq? Aq, aq, aq! Tiq! Tiq, mërë... Po doktor, po doktor, qysh është, qysh është, qysh është, është mirë, është mirë. Mirë, kur kun s'pidhem që tash? E kum dit vallahi se gjithë ka pëshua e thi. Kur rrim si ka veç ran. Qa është puna? Tiq! Kush? Burit, kush? Hajde për hajr, se nga mi tavolina. Bravo, doktor.